Njihemi me sëmundjet e ralla. Sëmundja e Huntington. Sëmundja e Huntington është sëmundje kronike neurodegeneruese e trurit. Kjo do thotë që qelizat nervore të trurit degenerojnë me kalimin e kohës. Sëmundja zakonisht fillon midis moshës 30 deri në 50 vjeç, por gjithashtu mund të fillojë edhe në një moshë të re. Sëmundja e Huntington prek lëvizje, sjellje të menduar të kuptuar dhe personalitetin. Simptomat më e zakonshme është një lëvizje që nuk mund të kontrollohet e quajtur korea. Korea shkakton një lëvizje si valle. Problemet e tjera të lëvizjes përfshin problemet e të folurit dhe të ecjes. Këto simptoma mund të shfaqen gjithashtu si humbja kujtesës, përqendrimi i dobët, vështirësi në kryerjen e çdo detyre, probleme të kontrollit të impulsit, depresioni dhe mungesa e interesit, ndryshime në gjumë, probleme seksuale, probleme të gëlltitjes dhe bie. Në vitet e parë disa ndryshime të buta mendore emocionale të sjelljes mund të ndodhin së pari përpara se të shfaqen simptomat e dukshme të lëvizjes. Cila është arsyeja? Sëmundja e Huntington shkaktohet nga zhirimi i disa geneve. Ky zhirim shkakton rritje të humbjeve të qelizave nervore. Sa më shumë zhirim të përsëritet, aq më parë fillon dhe sëmundja e Huntington. Testimi gjenetik i këtij geni jo normal konfirmon diagnozën. Sëmundja e Huntington është e trashëgueshme. Një grup gjenësh trashëgohet që një nga nëna dhe një nga babai. Në sëmundjen e Huntington është mjaftueshme që pacienti të ketë trashëguar një gen anormal nga vetëm njëri prind. Nëse një prind ka një gen të parregullt, atëherë çdo fëmijë ka një shans 50% të trashëgojë sëmundjen e Huntington. Në njërë trashëgimi gjenit mund të mos jetë i njohur, siç është kur prindërit vdesin përpara se të fillojë sëmundja e fëmijës së tyre. A ka ndonjë trajtim? Deri më tani nuk ka asnjë trajtim që mund të ngadalësojë përparimin ose kurimin e sëmundjes. Sëmundja e Huntington është sëmundje pashërueshme, por ka ilaçe që zvoglojnë disa nga simptomat. Këto ilaçe mund të ndihmojnë në përmirësimin e lëvizjes, depresionit dhe sjelljes. A mund të parashikohet ndonjëherë sëmundja e Huntington? Në fazat e hershme mund të jetë vështirë të diagnostifikohet PB-ja, veçanërisht nëse historia familjare është e panjohur. Kjo për shkak se simptomat janë komplekse dhe ndryshojnë nga pacienti në pacient. Në fillim simptomat si depresioni mund të jenë më prezente se sa kore. Kur korea bëhet e dukshme, atëherë vlerësimi dhe testimi gjenetik mund të kryhet për të bërë një diagnozë. Çfarë mund të pritet nga të jetuarit me sëmundjen Huntington? Nëse sëmundja përpara këto simptoma mund të progresojë, rritja e lëvizjeve të pakontrolluara, ndryshime në të menduarit, të kuptuarit, të mësuarit dhe në kujtesën, ndryshime mendore emocionale dhe të cilës, pacienti gjithashtu mund të ketë vështirësi në të folur se gëlltitje, mbytja mund të bëhet një problem serios. Më tej problemet emocionale mund të përkeqësohen dhe depresioni është një dukuri e zakonshme. Problemet të tjera të sjelljes mund të jenë mungesa interesi, sjellje shoqërore, çorientimi, kokfurësi. Pacientët shpesh njihen të irrituar kur kuptojnë se po mbasen aftësitë e tyre fizike dhe mendore. Ato nuk mund të mendojnë më për gjërat e zakonshme që kanë bërë. Fazat e vonuar të sëmundjes, pacientët ende nuk e kuptojnë rutinën e përditshme dhe të njohin njerëz. Sidoqoftë ata mund të kujdesen për veten e tyre. Pacientët me Huntington mund të kenë nevojë për kujdes pas 24 orësh sepse u mungon aftësia për të folur, të hanë, të ecin apo të kontrollojnë sferat. Në mënyrë opsionale, sëmundja mund të çojë në mbytje pneumonie ose sëmundje të tjera që do të shkurtojnë jetën e pacientit. Njihemi me sëmundjet e ralla. Projekti Njihemi me sëmundjet e ralla, Super Radio me Gordana Loleska dhe shoqata Jeta me Sfida, produksioni Super Radio 2019.